falesë dikujt, nuk këtë debat në do të ngrojmë qytetarët që... Qështja migrimit ishte tema e cila u diskutua sot nga nxënësit e shkollave të mesme në kuadrë të garës nxitje të debatit organizuar nga OJQ IMPO. Në këtë aktivitet, i cili ka për qëllim përgatitje në të rinjeve për studimet të mëtutjeshme dhe mundësinë e shprehjes në mënyrë kritike, morën pjesë 60 nxënës Ferize Jas. Dy ekipet përballë njëra tjetrës ngarronin me argumente e kundër argumente për të vlerësuar nga njësit e kësaj fushë, të cilët tashmë njihen si veteranë të debatit. Pra në secilin debat të rinjt do të mund ta debatojnë njëjtën çështje në anën pozitive dhe në anën negative, gjë e cila ju ndihmon atyre të mendojnë më shumë kritikisht për secilin problem dhe i vëdëson ata se për secilin problem ka edhe një anë tjetër, ka edhe një mendim tjetër, i ndihmon të hyjnë në kapucët e tjetrës, siç thonë. Po në përgjithësi debati përgatit studentët shumë për universitet, sepse i mëson të analizojnë më mirë çdo problem, i mësën më mirë ata të hulumtojnë, sepse para debatit edhe ata të gjithë hulumtojnë, edhe të shkruajnë, të analizojnë, shkruajnë më shumë mënyrë kritike, shërben shumë mirë për t'i mësuar ata, për t'i përgatitur për universitet, po edhe për tregun e punës, pasi që sot, të jesh në CV një debatues, është diçka shumë e mirë, sepse çdo pundënës e din se je i aftë, të formosh idejët e tua dhe të strukturosh ato, të artikulosh në një formë më të mirë, të jesh më bindës dhe më praktik. Këtë aktivitet pjesëmarrësit e garës e vlerësojnë me notë të lartë. Ata thonë se po marri një uri të reja se si duhet të sillen qytetarët e një vendi demokratik. Për neve në nxënësit ka rëndësi shumë të madhe për shkak se edhe nëse ne nuk arrim që me fitu një debat, ne thjesht kemi fitu përvojën edhe kemi përfitu atë ndjenjën që t'jemi sigur në vete edhe t'jemi sigur që me thonë atë që e mendojmë. Në shfaq apo në nxoll e vetë kritikën të këni dhe në ndihmonë se si të shprejmë atë që e kemi në mendje. Përveç kësoj, mendoj se këtu angazhime apo këtu veprime nga unë organizatave qeveritore janë shumë të mira sepse përgadisin generatët e reja që në të ardhme në një të ardhme të dinë se si të shprejen dhe të bërë një vetë kritik në mënyrë që të përmisojnë vitin sa më shumë që është të mëshmi. Këto debate janë shumë të rëndësishme, sidomos në zhvillimet të folurit, po ashtu dhe në ndimojnë shumë që të bindemi për qështjet, për shambull tema që i kemi pas sot janë krejt një dhjen me Kosovën edhe në avetizojnë se qëfar populli kemi edhe në qëfar gjendje jemi. Debatet janë shumë të rëndësishme për një shoqëri demokratike, sepse ne dimë që Kosova është një vend demokratik dhe me anë të debatit ne mund të zhvillojmë si një rini dhe të ecim përpara. Unë mendoj që këto debate janë tepër të rëndësishme për të rinë, sepse edhe ndihmojnë në zhvillimin e të folurit, që me folë sa më mirë me posë edhe një gjuhë shumë atë posër, po ashtu edhe në zhvillimin e mendimit kritik. Në këtë aktivitet të rinjeve, sot ishte prezent edhe sociologu Feriza Jasen Vergjini Potoku. Ai tha se arsimi Ferizajt ka nevoj për ngjarje të tilla më shumë se kur doherë, duke kritikuar mësimdhënësit e këtushëm që nuk organizojnë aktivitetet të tilla edhe brenda shkollave. Në për shkolla ende, si duket, kemi nevoj të kultivojmë këtë ndjenjë, sepse kod gjatë nuk ka qenë prezente. Në ndërsa jemi populli vetëm që gishtin të regu se përdorin për të heshtur, e jo për të identifikuar problemet, qasjet, nuancat kuptimore të ndryshme, tjera. Por shikoni, tradicionalizimi i rritë në një mentalitet patriarkal, duke filluar prej familjet, prej hapat parë, kur i merë fëmiju, ma këte, tita këte, zbanë kjo e tjera. Prindi, burri, këta di në vlau maj malë, vlau tjetër, arsimtori në shkollet tjera. Dhe mendoj se kemi një përgjegjësit modhe në zbulim në talentve, për shumë shkollat e mesme të Ferizajt, nuk dija këziston të kundë një klub letëror, nuk dija dhe një profesora merët me aktivitetet tira. Përveçorët që kohaje nuk mjaftan, sepse në nërë që gjithë në zanë janë barabart, po në për aktivitetet tjera shquen, ata që janë ma të interesuat, ata që janë ma talent, ata që janë ma në si përfaqe tjera. Garat për nxitje të debatit që filluan sot do të vazhdojnë edhe nesër, ndërkaq rezultatet dhe ekipi fitues do të shpallen të hënën. Ky aktivitet u organizua në kuadër të përvjetorit të pavarësisë së Kosovës.